Gjani dhe pyetjet midis. Po tani si ishin gjitha pyetjet e diskutimi e keni kaluar. Mirë zoti, qose mund të përgjigjeni. Vetëm nuk do ndryni mes se e mbaruat. Në rregull, më nuk do ndryni mes se ka kolegë të tjerë. Ju lutem. Zoti kryetar, ju më përgjigjen ai e ka. Po, thashë jepet diskutimi ka pyetje këtë i bëra vetë. Unë bëra pyetja ai unë nuk i ndryhej atja përgjigjes së toje. Faleminderit nderuar. Sa i përket shqetësimit tuaj për teknologjinë e mjeteve fluturuese dron, që është një fenomen ndërkombëtar, jo kombëtar. Unë thash dhe pak përpara, sistemet e xhamera janë vetëm për ndalimin e valve. Droni që është ndaluar në Burrel është ndaluar pasi ka qenë një dron jo i sofistikuar, jo i teknologjisë lartë, por ka arritur të kapet nga këto val. Dimë të gjithë që teknologjia avancon çdo 6 muaj, por për këtë veprimtari Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve ka bërë një kërkesë për buxhetimin e sistemit antidron në të gjithë IEVP-t e Republikës së Shqipërisë me qëllim parandalimin e të gjitha ngjarjeve. Sa i përket vetë vrasjeve, kemi vetëm një. Kemi vetëm një, edhe është një që ai zotëria ka lënë edhe ka varur veten, ka lënë edhe një letër. Ja, do t'a shpjegoj. Për rastet e vetë vrasjeve kemi vetëm një rast, i cili ka varur veten në burgun e Peqinit, ka sqaruar edhe situatën, ka qenë personi dënuar me burgim të përjetshëm, ka qenë i trajtuar me medikamente, ka pasur kartel mjekësore, ka lënë edhe një shkrim me shkrimin e vet ku ka sqaruar gjitha arsyet, ka kërkuar falje familjes, punonjësve, titullarëve të institucionit për këtë veprim që ndërmori. Sa i përket të smurëve, pjesa tjetër e vdekshmërisë së këtyre shtetësve kanë qenë persona të smur që trajtohen me medikamente, edhe persona të cilë kanë qenë me mjekim të detyruar. Pjesa tjetër e një kategori persona, do të thonë 4-5, do të jenë që kanë kaluar, që ka dalë dhe ekspertiza, që kanë kaluar një infrakt. Sa i përket personave të smurë, në thash pak më lartë, ne kemi 460 persona me mjekim të detyruar dhe 1.109 persona të cilët trajtohen me medikamente shëndetësore në sistemin penitenciar. Pra kemi 5.036 të parburgosur dhe dënuar, ndërkohë që kemi 1.109 persona të smur. Tash i bëni një llogari vet se sa e vështirë është për sistemin penitenciar, edhe në këto 1.109 për vitin 2023 edhe 9 mujorshën e vitit 2024 janë mbi 5.000 vizita duke përfshirë në spitale shtetërore, spitale private, për të ardhur në ndihmë në mënyrën më të mirë dhe më konkrete të gjithë të dënuarit parburgosur që kanë shprehur shqetësime të shëndetit të tyre, me dorë apo. Sa i përket pyetjes që më tha për ushqimin, në fakt më vjen keq, nuk është e vërtet, do të jem prapë i sinqertë te kjo pjesa, sepse kam qenë vetë në institucion e ekzekutimit vendimi penale, edhe kemi ngrënë vetë ushqim, unë, ministri edhe bashkëpunëtorët e mi, por është një trend në burgje, është një trend në burgje për të treguar atë kapadajllëkun e vetë çdo i dënuar, do ta marri ushqimin nga jashtë. Pavarësisht masave tona në uljen e sasisë, por ne kemi futur si një nga pikat të procesit të rehabilitimit për lejimin e futjes e ushqime nga familjarët. Duke sjell familjarët një ushqim, dikush e sjell nga familja, dikush sjell pak mjalt, dikush sjell një ushqim që ja bën nëna, dikush ja bën bashortja, dikush ja bën vajza se tani ka me burgin përjetshëm, aty kanë lënë fëmijët 2 vjeç, janë bërë vajzat nga 30 vjeç janë martuar, edhe i sjell një ushqim. Është toleruar kjo në të vërtetë. Është toleruar po si indikator në procesin e rehabilitimit dhe reintegrimit. Faleminderit.